Lajmi që i tronditi të gjithë, shpëtoi gjallë pas 13 ditësh në rënoja të tërmetit des në spital 13 vjeçari. Një lajm i trisht ka ardhur nga Turqia, shkatëruar nga tërmeti i Gjashtëkurtit. Mediat vendase raportojnë se 13 vjeçari i cili u shpëtua mëngjesin e sotëm nga rënoja të një ndërtese në zonën e Atakja në Hataj, nga emergjencat civile ka ndërruar jetë rrugës për në spital. Nën rënoja të ndërtesave 13 ditë pas tërmetit në Turqi, një grua 40 vjeçare, një burr 49 vjeçar u nxorën gjithashtu të gjallë. A media tregohet momenti kur ekipet e shpëtimit pan 49 vjeçarin sirian Semir Muhammed Akar. Dhe më tronditës është fakti se pasi u nxor, gjë e parë që burri ishte t'i njoftonte se kishte njerëz të tjerë të bllokuar nën rënoja.